Kongres një tregues force i Partisë Socialiste përballë situatës aktuale politike në vend përballë opozitës që ne kemi sot? Fatkeqësisht, Ola, duhet të thënë që në Shqipëri kemi patur disa raste të paprecedenta përsa i përket opozitës. Është vërtet që ndër vite pam ato që ndodhi nga dalja nga parlamenti, shumë elemente që nuk do duhet i përsëris sepse janë mëse të njohura për publikun shqiptar, por ndërkohë në anën tjetër kemi dhe atë situatë një krize të brendshme të Partisë Demokratike, dhe kështu që na është dashur që ne pikërisht atë çfarë duhet bëj opozita ta bëjmë vetvetiu brenda vetes, duke patur momente të thella të reflektimit, të ndryshimit dhe mbi të gjitha të përmirësimit të qasjes që ka Partia Socialiste qeveria ndaj qytetarëve. Kështu në këtë aspekt nuk besoj se është një tregues force, por mbi të gjitha tregues i hapjes së një force politike, jo vetëm për çfarë është sot, por çfarë do duhet mbas 20-30 viteve. Kështu që besoj që është komplet ndryshe qasja që ne kemi. E ka thënë kryeministri, kryetari i partisë në kryetherës të këtij mandati që qasja që ne do të kemi edhe përkundrejt opozitës do të jetë komplet e ndryshme nga ajo që kemi patur në dy mandatet e para. Nuk dua të merrem me krizën e tyre të brendshme, se tash janë raste të paprecedenta në historinë, edhe pse të një tranzicioni shumë të zgjatur shqiptar. Por besoj që do të jetë komplet një qasje tjetër për të krijuar alternativa shumë të mira të Partisë Socialiste vetë dhe të ndryshimet që Partia Socialiste pëson si një nga forcat që pararoj të ndryshimeve në vend. Është deklaruar kote fundit se do të ketë ndryshime në qeverin Rama dhe këto ndryshime do të artikulohen prej kryeministrit pikërisht në këtë kongres. Do të ndodhë kështu? Kjo është një, unë besoj që është në dijenin time, është një kompetencë tërësisht e kryeministrit, e kryetarit partisë është i besuar nga qytetarët shqiptar në mandatin e tretë për të patur skuadrën e tij. Nuk mendoj që është një moment i cili do duhet merremi me ndryshimin e qeverisë, sepse e them këtë, përndryshe ose më saktë më shumë se sa të merremi me emra dhe me individ, me koleg të cilët japin kontributin e tyre, unë besoj që në këto vite, edhe në këtë vit ku ne jemi përballur me shumë sfida dhe me shumë kriza, ajo çfarë ka prevaluar ka qenë që ne duhet jemi në lartësinë e detyrës për të përgjigjur për çmërisë të qytetarëve shqiptarë. Kështu që besoj që nuk është momenti për të marrë me ndryshimet, por është momenti për të përmirësuar vetveten në atë çfarë do duhet jetë përgjigjja ndaj qytetarëve. Është një moment shumë i rëndësishëm tani në vendin tonë, nuk jemi në kushtet më të mira ekonomike, jo vetëm për shkak të çfarë është performanca e brendshme, sepse ky është një moment, por për çfarë është politika e jashtme, kështu që ajo që është fokusi jon në punën tonë përditshme, qoftë në parti, po ashtu edhe në qeveri, ka të bëjë me pjesën e përgjigjes ndaj qytetarëve të mbrojtjes sociale dhe mbi të gjitha të mbrojtjes të shtresave më vulnerabël.